Në prag të sezonit veror në fshatin piktoresk të linit, u organizua festa lokale promovimit të traditës, kulturës dhe kulinarisë të këtij fshati. Banorët e organizuar edhe me nxënës të shkollës krahas koncertit festiv, kishin ekspozuar edhe produkte që vetë zonjat e fshatit prodhojnë me duart e tyre që nga gatimet, prodhimet artizanale deri tek objektet e vjetra. Në veshjet popullore, kryesisht ne kemi veshjet popullore të zonës së Rodokalit, që përfshin Rodokal, Piskupat dhe Rajcë, që janë të krainës Kapi dhe krainën e Mokrës, këto ne i kemi traditë familjare. Mamaja ime madje i qep edhe vetë ato dhe i ka dhe të trashëguara nga gjyshja dhe nga stërgjyshja. Por më vonë ne kemi arritur ta shtojmë, ta rrisim gamën e veshjeve tona, duke qepur edhe veshjet të burrave dhe veshjet të grave të krainave të tjera. Preferohen jashtë mase dhe nga të rinjtë të tashmë, më vjen mirë që kanë hyrë gjerësisht edhe tek të rinjtë. Kam dashur të tregoj domthonjë që jemi popull shumë i vjetër dhe kemi një kultura jonë është e pashmushme. Domthonjë janë gjë objekte të cilat janë trashëgimi gjysh stërgjyshi, janë tregojnë me një farë mënyre se si ka jetuar populli, se domthonjë gjithmonë kemi qenë historikisht, domthonë, lera tona janë të pa imagjinueshme. Gjëra të veçanta, domthonë, që se njohin, që në kohët e vjetra, ky për shembull është fener që përdorëshe me vajguri. Nuk s'kishte drita, s'kishte ndryshim, dhe kjo është gjë, domthonë, që për kraun e punës të janë disa draprinë të vjetër, që s'kishte makineri asnjë gjë, çdo gjë bëheshe në mënyrën e kraut, lugët e drurit. Sot kam erdhur me këtë panajir me rovica, qelim, leshtore. Kam punuar, kam për 30 ditësh. Qërta shi s'ka po, për të shtaj, për shumë leketi leshin, vjen e siel, e punojmë. Nuk mungoni në këtë organizim as turistët e huaj nga Gjermania, të cilat teksa kanë nisur turin nëpër Shqipëri, u ndalën në linj, ndërsa në mendje ju kishin mbetur produktet vendase. Kjo festë është në edicionin e saj të parë, ndërsa Bashkia Pogradec pritet që ta radhitë në kalendarin e festave të përvitshme të saj.